Analisti politik Shkëlzen Maliqi thot për Kosova Online se çështja e ndërrimit të kryetarëve në katër komunat në veri të Kosovës do të ishte zgjidhur më me elegancë nëse do të kishte pasur vullnet politik, pra nëse do të kishte mundur të jepni dorëheqje. Sipas vendimit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, deklarata e qytetarëve për shkarkimin e kryetarëve të komunave duhet të mbahet më 21 prill. Është pra lajmëruar emërimi i komisioneve komunale dhe këshillave zgjedhore dhe Maliqi beson se para serbe duhet të përfaqësohet në komisionet komunale zgjedhore. Në lidhje me çështjen se zgjedhja e kryetarëve të rinj duhet të pasohet me zgjedhjen e këshilltarëve të rinj, ai thotë se kjo do të ishte normale. Në seancën e 8 marsit Komisioni Qendror i Zgjedhjeve njoftoi se kishte verifikuar një numër të mjaftueshëm të nënshkrimeve, së paku 20% e votuesve, të mbledhura nga 4 grupet nismëtare për një peticion për zëvendësimin e kryetarëve shqiptarë në Mitrovicën e Veriut, Zveçan, Zubin Potok dhe Leposavić. Sipas udhëzimit administrativ për shkarkimin e kryetarëve, hapi i radhës është deklarimi i qytetarëve. Analisti politik Alen Meta thot për Kosova Online se bashkëpunimi ndërinstitucional i KQZ-s, Këshilli Gjyqësor të Kosovës, Prokurorisë, Policisë së Kosovës dhe Kolegjit Zgjedhor të Apelit do të bëjë që procesi i zëvendësimit të kryetarëve të shkojë sa më mirë. Arsyem se zgjedhjet e vitit të kaluar janë mbajtur në objekte të improvizuara, ai është në presionin e Beogradit dhe listës serbe për të mos marrë pjesë në zgjedhje, ndërsa tani, siç thot ai, ka interes për rikthimin e listës serbe në pushtet. Për këtë arsye, a i beson se nuk ka logjik që deklarimi qytetarve të bëhet jashtë qendrave të zakonshme të votimit.